Në një intervjist për të përdiqme në italiana Il Matino, Krye Ministri Shqipërisi Dirama thot se për balë krizës e mesdeut, ato të largimeve masive, Europa gjëndet e humbur në egoizm dhe pa një strategi konkrete. Krize e migrantë dhe në mesde vënë pa hendekun dramatik që egziston në Europë, që prej kosh ka humbur në egoizm, nacionalizm, taktika politike dhe elektorale që konsumohë në vendet të veçan të antare në bashkimin e Europian. Pëjtur nga gazetare nëse Shqipëria është interesuar për të qënë pjesë e bashkimit e Kryeministri Rama përgjigjet. Aspirata europiane nuk është e lidhur me një periudhë të saktuar historike, por është një projekt i madh, ndoshta ëndra më ambicioze që njerëzimi ka qenë në gjendje të krijojë. Tragjedia që po ndodh në MSD sigurisht nuk është një arsye për të braktisur projektin, por mundësi për të rinisur një Europë që shkon përtej financave, ides se një numër shtetësh janë bashk vetëm për arsye ekonomike dhe komoditet individual. Nëse sot Europa është më pak për krasin dhe që presin të antarsohin në të, Kreu i qeveris thotë se bashkimi Europian ka një munges në rritje të gati shmëris për të respektuar vlerat autentike, më pak strategike dhe më shumë taktike, viktime vetë interesit për shkak të logaritjeve të brëndshme të kombeve të veçanta.